në Kopenhag të Danimarkës me 24 nëntor të vitit 2012 u organizova një festë madhështore kushtuar 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Këshilli organizativ i përbër nga Ambasada e Shqipërisë, Radio Televizioni i Zëri Kosovës, Unioni i Studentëve, Radio Antena, Klubi Shqiptar Iliria, Shoqata Kulturore Shqiptaro-Daneze, Shoqata Vllaznimi, OVL-UÇK, SHKSH Zener Hasani, Iliria Viking, Klubi Shqiptar 2009, Statina DK, SHKSH Valet e Prespës, Shqip DK dhe Revista Aktuale, të gjithë këta për komunitetin shqiptar në Danimark organizuan një mbrëmje shumë spektakulare, ku në atë mbrëmje kishin ardhur hiç më pak se 3000 emigrantë shqiptar për të festuar së bashku 100 vjetorin e themelimit të shtetit shqiptar. Prandaj, kjo ditë do të konsiderohet edhe historike edhe për komunitetin shqiptar këtu në Danimark, për arsye se si asnjëherë më parë kishin ardhur në një numër jashtëzakonisht të madh. Mirë se keni ardhur në manifestimin madhështor kushtuar 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Mirë se erdhët dhe shpresoj që sonde do të bëjmë një festë madhështor për shqiptarët që jetojnë këtu në Danimark. Në këtë manifestim të pranishmit i argëtoi me vallet e tyre të mrekullueshme grupi valleve Shqiponjat e Halmstadit nga Suedia. Ndërsa pjesën akademike të këtij manifestimi madhështor që u mbajt në Kopenhaga e mbajti akademik Agim Vince. Don Nikol Kacori. Të pranishmin në salli përshëndetje edhe ambasadori i Republikës së Shqipërisë në Danimark, zotin Arben Cici, dhe ambasadori i Republikës së Maqedonisë në Danimark, zoti Hasan Adem. Këshiltari i jashtëm i ministrit të diasporës së Kosovës, zoti Xhevat Isufi, pashtu i përshëndetjes të pranishmit, si dhe eksperti i çështjeve ballkanike, miku i shqiptarëve Cule Mank. Me moton të festojmë së bashku 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, ishin ftuar këngëtarët Bujar Qamili, Violet Kukaj, Nikol Nikprelaj, mandej aktoria Naime Azi, Nderuar Riza Sheqiri është një shkrimtar i madh, poezia e tij është e botuar me antologjinë. Gjithashtu ky organizim ka pasur edhe qëndrimet e saj sa i përket promovimit të vlerave të mirëfillta të komunitetit shqiptar në këtë pjesë të Skandinavisë. Në këtë rast kanë performuar Gjemelian Ismaili, Irena Krasniqi, Dardan Jashari, Pato Vëllezrit Ismaili, Feride Istogu, Riza Shaqiri, Vjolca Kastrati, Drilon Durmishi, Sherif dhe Saranda Hasani, si dhe grupi muzikor i Shoqatës Kulturore Shqiptare Zener Hasan.